Përshëndetje të nderuar televizionistë, jemi në këtë fundjavë në një përmbledhje të lajmeve kryesore të javës që shkoi. Prej datave 28 deri në 31 gusht, 25 agjensi të huaja turistike dhe të mediave ndërkombëtare kanë marrë pjesë për herë të parë në vendin tonë, pra në Shqipëri, në javën e aventurës. Qëllimi ishte promovimi i këtij turizmi. Agjensi turistike të huaja dhe media ndërkombëtare do të promovojnë turizmin shqiptar. Për 4 ditë me radhë, Shqipërinë e vizituan 25 përfaqësues të agjensive të huaja turistike dhe media ndërkombëtare si Lonely Planet, National Geographic Traveler, Outside Magazine, Yahoo Travel dhe Wanderlust Magazine. Ministria e Zhvillimit Urban dhe Turizmit dhe Agjencia Kombëtare e Turizmit organizuan për herë të parë në Shqipëri më 28 deri në 31 gusht javën e aventurës. Java e aventurës fokusohet në turizmin e aventurës në Kosovë, Maqedoni dhe Shqipëri. Përfaqësues të agjensive turistike të huaja dhe media ndërkombëtare vizituan tre vendet ballkanike për të parë ofertat e udhëtimeve të aventurës në treg. Ata gjithashtu zhvilluan takime me operator vendor me qëllim zhvillimin e paketave turistike për të promovuar rajonin. Përfaqësuesit e agjensive turistike të huaja dhe mediave ndërkombëtare ndaluan në disa pika turistike të vendit, duke nisur nga Mati e duke vazhduar në Tiranë, Vlorë, Ishullin e Sazanit, Llogarak, Samil, Butrin, Gjirokastër, Përmet, Korçë dhe Pogradec. Ditët e fundit në një nga plazhet e Ksamilit janë konstatuar në nuj kablot e rrymës elektrike. Një situatë pafalshme për plazhet e Ksamilit që frekuentohen gjatë verës nga mijëra pushues të huaj dhe vendas. Dihen resurse turistike që ofron Ksamili gjatë verës ku pushojnë me mira turistë vendas dhe të huaj, por të hysh e të lahesh në një prej plazheve më të bukura të kësaj qytete që është ndër plazhet më të bukura të Shqipërisë dhe të rrezikosh jetën për shkak të veprimeve të qëllimshme të njerëzit është absurde dhe pa e konceptueshme për një vend turistik që misioni i saj është të ofrojë sa më shumë turistë dhe jo t'i largojë ata. Por mbas një vëzhgimi në ujë me kamerë, skandalizohesh kur shikon kablo elektrik të vendosur nga dorë njerëzit në ujë që shihen me sy të lirë nga pushuesit që notojnë në ujrat e kristalta të tij. Janë pamje në këtë video që ju paraqesim në ekran. Kablot janë të vendosura në ujë në pjesën ku bëjnë plazh pushuesit që nuk janë të pakt dhe ata që vinë nga Kosova. Njëri prej tyre ka publikuar në Facebook një video ku ka filmuar në ujë këto kablo të tensionit elektrik, kablo trefazore. Nuk janë të qarta rrethanat nëse kablot në radhë të parë janë funksionale apo kanë qenë dikur, kur në ishujt përballë ishin ndërtuar lokale. Dhe më skandalozja është se nëse këto kabl diheshin më parë dhe nëse janë shtrirë në ujë me leje apo pa leje. Sepse kjo përveç rrezikut për jetën e njerëzve që është primare, lind mendimi dhe i vjedhjes energjisë elektrike që është një veprim i rëndomt tek ne ku vjedhjet bëhen edhe mbi tokë dhe jo në ujë që nuk shihen nëse nuk zhitesh në të. Nëse bizneset aty vjedhin energji elektrike dhe kanë gjetur këtë mënyrë për të marrë rrymën elektrike duke vënë rrezik jetën e mira pushuesve që frekuentojnë Ksamilin gjatë sezonit veror, kjo është jo vetëm skandaloze, por edhe tragjike. Dhe më e tmerrshmja do të ishte sikur organet kompetente ta kishin lejuar me leje të posaçme këto kablo të vendoseshin në këtë mënyrë. Megjithatë, sido që të jetë historia e këtij veprimi, është e urgjentshme që kjo situatë vlerësohet nga instancat përkatëse dhe në mënyrë të veçantë nga bashkia dhe të merren masa të menjëhershme për verifikimin funksional të tyre dhe eliminimin. Gjatë javës, qendra ditore polivalente në qytetin e Sarandës ka filluar funksionimin. Në platformën e saj nuk është vetëm për krahje sociale, por mbi të gjitha vlerësimi dhe ngrohtësia shpirtërore për këta banorë të kësaj qendre në mënyrë që ata të ndihen të vlerësuar në shoqëri. Qendra ditore polivalente ka filluar të funksionojë që prej datës 1 shtator duke respektuar të gjitha standardet e nevojshme për funksionimin e saj normal. Prioriteti i saj është plotësimi të gjitha kërkesave të kësaj grupmoshe në mënyrë që ata të mos ndihen të vetmuar, por të përkrahur dhe të vlerësuar nga gjithë shoqëria. Shër do t'i afrohet këtë vit të moshuarve që frekuentojnë këtë qendër do të jetë shumë herë më i mirë se sa vitet e kaluara, tha drejtoresha e kësaj qendre zonja Vanata Veipi. Qendra ditore polivalente ka filluar shërbimin e saj që për datës 1 shtator 2014 për këtë sezon. Brenda të gjitha standardeve, shërbimi social, aktivitetet dhe gjithçka tjetër që përmban motivimi në punë në këtë qendër do të jenë kuptohet në shkallën më sipërore,
duke plotësuar kështu të gjitha kërkesat e këtyre të moshuarve për që ata mos të ndihen më të vetmuar dhe të ndihen të përkrahur dhe të vlerësuar nga ne, nga gjithë shoqëria, fëmijët e tyre e tjerë. E veçantë e këtij viti është edhe rikonstruksioni planifikuar nga Bashkia e Sarandës për godinën ekzistuese, e cila do të konkretizohet së shpejti për të marrë një formë të plotë dhe gjithmonë në funksion të kësaj grup moshe që frekuenton atë. Janë rreth 55 moshuar që trajtohen në këtë qendër dhe për ta është menduar së shpejti të ketë një sër aktivitetesh. Sipas drejtoreshës Vanada, nuk marrin vetëm një përkrahje sociale, por mbi të gjitha një vlerësim e ngrohtësisë shpirtërore që në radhë të parë kjo vjen nga bashkia dhe kryetari i saj zoti Stefan Çipa, si dhe personeli i përkushtuar. Ata ndihen të kënaqur dhe të vlerësuar këtu, gjë të cilën e shprehin edhe para kamerës sonë. Ditore ka shumë bje përshako, me nga vitin vit ka patur përmërësime të bajtushme, cilë drejtim të ushimit ashtu ka vitimit të kejtë. Ne në fakt jemi të moshave të lauta dhe vime në shqipë të mave të pëtëve, jemi beto, nuk kemi jenë së të rinjë, dhe shoshiria në të angëtojmë shumë. Jemi shumë mirë, si pensionista që jemi, jemi të bërën që kemi atë këtu, dhe bashkia na e ka plotësuar të kesa, ale që kemi. Po hatë se zotë, jemi shumë të kënaqë, që kur mi këtu jemi të kënaqë. Na personeli të gjithë dhe dhe drejtoria, jemi shumë. Më mirë se dhe të bia talë në shëpiri. Jemi të lukë të shumë. Si pjesare e këti pozicioni, me hapje në sezioni, jemi shumë të kënaqur për personeli që ne na respekton çdo ditë. Mirë njohje dhe për ata që na mbështesin dhe falenderit për gjithçka. Krahas bashkisë një ndihmë të konsiderueshëm për këta të moshuar që frekuentojnë qendrën polivalente ditore, ka dhënë dhe jep dhe Fondacioni Shpresë për Botën. Studentët e universiteteve private që do të mbyllen, do të mund të vazhdojnë studimet e tyre në Universitetin Shtetëror të Tiranës, në Universitetin e Mjekësisë, si dhe në Universitetin Politeknik. Studentët e universiteteve private që mbyllën do të mund të vazhdojnë studimet e tyre në Universitetin e Tiranës, në atë të Mjekësisë, por edhe në Universitetin Politeknik. Këto institucionet të arsimit të lartë kanë qenë të parët që kanë shprehur gatishmërinë për të pritur studentët që tashmë kanë tërhequr dosjet nga institucionet arsimore private që mbyllën. Ministri i Arsimit dhe Sportit, zonja Lindita Nikolla, deklaroi dije në një konferencë të përbashkët për shtyp me tre rektorë e universiteteve të mëdha në vend, Universitetin e Tiranës, Universitetin e Mjekësisë dhe Universitetin Politeknik, se është arritur një zgjidhje shumë e mirë për studentët që ndërpresin studimet e tyre në 18 institucionet e arsimit të lartë privat që ju hoq licenca. Në ditët në vijim do të detajojmë programin e ndihmës duke ngritur pranë universiteteve publike e komisionit e pritjes, të cilët me përgjegjësi të plot do trajtojnë ras pas rasti duke shqyrtuar cilësinë e dosjeve të studentëve, tha Nikolla. Gjatë konferencës për shtyp së bashku me rektorin e Universitetit Tiranës Dori Kule, rektorin e Universitetit të Mjekësisë Ali Refatllari dhe rektorin e Universitetit Politeknik Jorgaqe Kaçani, ministri Nikolla tha se pas diskutimeve të gjata me rektorët është gjetur një zgjidhje për këta student, duke mundësuar atë që u premtua se do të jepet studentëve një shans i dytë për vijimin e studimeve të tyre. Është zgjidhje e duhur, më e mirë e mundshme për këta student, për familjet e tyre, sepse ne jo vetëm ofrojmë një shans të dytë për ta, por është një program specifik që nuk cënon cilësinë e universiteteve tona, nuk cënon asgjë nga cilësia e formimit të studentëve që tashmë janë pjesë e arsimit të lartë publik në vend, nuk cënon asgjë nga buxhetet e këtyre universiteteve, por përkundrazi fitojnë të gjithë. Hap dyert Universiteti Tiranës, Universiteti Mjekësisë, Universiteti Politeknik, padyshim dhe universitetet e rrethëve do të jenë universitetet që do të mundsojnë në të njëjtin cilësi pritje akomodimin e këtyre studentëve, tha ministri i Arsimit dhe Sportit. Ndërkaq, rektori i Universitetit Shtetëror Tiranës, zoti Dori Kule, në emër edhe të rektorëve Kaçani dhe Refatllari, shprehu gatishmërinë maksimale të strukturave drejtuese të universiteteve, duke siguruar vazhdimin e studimeve për studentët që vijnë nga universitetet që ju hoq licenca.
Ditën e mërkurë, Fondacioni Lidhje në bashkëpunim me Zyrën Arsimore këtu në qytetin e Sarandës kanë organizuar një takim me prindrit e fëmijëve me aftësi të kufizuar. Qëllimi ishte që të ndihmojnë fëmijët të integrohen në shoqëri. Fondacioni Lidhje në bashkëpunim me Zyrën Arsimore në qytetin e Sarandës ka organizuar në ambientet e saj takimin me prindrit e fëmijëve me aftësi të kufizuara. Fondacioni Lidhje, një fondacion që zhvillon aktivitetin e saj bamirës prej vitesh në ndihmë të njerëzve në nevojë dhe sidomos për fëmijët me aftësi të kufizuara, në projektet e saj vjetore një rëndësi të madhe i ka dhënë trajtimit të këtyre fëmijëve duke ndërtuar programe të caktuara specifike për çdo ditë ku 46 fëmijë trajtohen në këtë qendër për rreth një orë. Qëllimi i takimit është që ky mision dhe kjo punë e vështirë që kërkon bashkëpunimin në mënyrë që të arrijnë rezultate dobishme në ndihmë të këtyre fëmijëve dhe të prindërve të tyre që vuajnë këtë situatë të shtrihet edhe më gjerë, ku një ndihmës të konsiderueshme do t'i japë dhe Zyra Arsimore në qytetin e Sarandës, duke u nisur dhe nga udhëzimet e marra nga Ministria e Arsimit dhe Sporteve për vënien në ndihmë të këtyre fëmijëve mësues në dispozicion në mënyrë që ata të aftësohen dhe të kenë mundësinë e integrimit në institucionet shtetërore. Ibrahim Bajrami, përgjithësi këtij fondacioni, u shpreh. Fondacioni Lidhja bën prej 4 vjetësh tashmë një projekt, i cili është një projekt me iniciativë jashtëzakonisht të madhe të fondacionit dhe të prindërve të fëmijëve me aftësi të kufizuara. Një projekt i cili në kohën që ka filluar ka qenë një nga të parët në Republikë. Aktualisht Fondacioni Lidhja po trajton ditë për ditë 43 fëmijë me nga një orë në ditë. Janë 6 mësusa që punojnë në përshkollat e rrethit dhe në Fondacionin Lidhja me terapi zhvillimore, me logopedi, terapi të motorikës fine dhe të motorikës madhe. Në të njëjtën kohë kemi dhe fizioterapi që bëhet në shtëpi për fëmijë të cilët kanë probleme të veçanta. Astrid Llanaj, specialisti i arsimit pranë Zyrës Arsimore, pjesëmarrës në këtë takim në bashkëbisedim, sqaroi mënyrën se si do të procedohet dhe ndihmën konkrete që do të japë kjo zyrë në ndihmë të këtyre fëmijëve në nevojë. Ai tha se në prag të këtij viti të ri shkollor janë marrë masa nga Zyra Arsimore për gjithë fëmijët me aftësi të kufizuar për integrimin e tyre në shkollat e qytetit, ndonse kjo është një proces i vështirë. Me këtë rast, ai apelon tek të gjithë mësuesit të kthejnë vëmendjen nga kjo kategori fëmijësh si një punë përbashkët që duhet të kontribuojnë të gjithë për të ndihmuar ata dhe prindrit e tyre, sepse si fëmijë me probleme duan vëmendje të veçantë. Ne sot bëmë një takim me aftësi të kufizuar, si të ka nevojë të integrohen në shkollat tona, të integrohen në shoqëri. Dhe ka momenti dhe koha që arsimi, drejtuesit, Zyra Arsimore, duhet ta kthejnë vëmendjen tek fëmijët me aftësi të kufizuara. Çmimi i energjisë elektrike do të rritet, por kjo nuk do të prek konsumatorin në nevojë, ka konfirmuar Ministri i Energjetikës, zoti Damian Gjiknuri. Çmimi i energjisë elektrike do të rritet. Konfirmimi vjen nga vetë Ministri i Energjetikës, Damian Gjiknuri, i cili paralajmëroi hapur se çmimi i energjisë do të rritet, por sipas tij kjo nuk do të prek konsumatorët në nevojë. Çështja e çmimit të energjisë është një çështje e entit rregullator të energjisë, por një gjë dua të them. Ne si qeveri, në çdo rast, me politikat tona do të mbrojmë konsumatorët në nevojë. Kjo do të thotë se konsumatorët që janë në gjendje të varfër, familjet shqiptare në nevojë, nuk do të preken nga kjo reformë në sektorin e energjisë elektrike, deklaroi ministri Gjiknuri. Duke shpjeguar më tej arsyet pse qytetarët shqiptar do të përballen së shpejti me rritjen e çmimit të energjisë. Sipas tij, kostot e energjisë në Shqipëri janë arritur për shkak të keq menaxhimit dhe eliminimit të aseteve publike. Ai bëri një rezume të ecurisë së sektorit energjetik që pas vitit 1990, ku sipas tij sistemi elektroenergjetik shqiptar ka funksionuar me humbje në vazhdimsi duke krijuar hendeqe financiare. U përkeqësua shumë gjatë viteve të qeverisjes së Partisë Demokratike për shkak të keq menaxhimit total të sektorit dhe dëmeve që janë bërë dhe aseteve publike. Siç ka qenë për shembull shitja e hidrocentraleve të cilat kanë ndikuar direkt në rritjen e kostos së energjisë. Pse? Sepse ju dhan privatve asete shumë të nevojshme që i ka pasur keshi, duke bërë që të thellohet kriza në sistem, vjoj Gjiknuri, duke premtuar se mëtej se reformat e nisura në këtë kuadër pritet ta kthejnë sistemin në likuid dhe që të mund të ecë me këmbët e veta.
5 persona janë aksidentuar ditën e mërkurë gjatë një përplasje midis dy automjeteve në aksin rrugor Sarand-Gjirokastër në vendin e quajtur Vrion. Personat janë dërguar në Spitalin Civil të Sarandës dhe janë jashtë rrezikut për jetën. 5 persona kanë mbetur të plagosur mes ditën e djeshme pas përplasjes së dy automjeteve në Delvin. Këtë plagosurit dy janë më rënd, po jashtë rreziku për jetën, dhe tretë të tjerë më letë. Mosojës e ngjarja ka ndodhur pranë fshatit Vrion, gjatë rrugës nacionale Sarand-Gjirokastër. Mjetit i Volvo me targa A871JO, në të cilin udhtonin 5 shtetas, banor të Kuksit dhe të Elbasanit që përshkonin nga Saranda në Elbasan. Ndërkohë në Vrion është përplasur me një mjet tip Volkswagen me targa ZHM1103 në të cilin udhtonin 4 persona që lëviznin nga fshati Krane për në Sarand. Bëhet me dije se gjendja e tre prej 5 të plagosurve paraqitet me e mirë dhe jashtë rrezikut për jetën. Shkolla nëndvjeçare Demshe me këtu në qytetin e Sarandës gjatë javës ka shpërndarë librat për nxënësit e kësaj shkolle. Për më gjerë ndjekim kronikën. Në zbatim të udhëzimit të Ministrisë së Arsimit dhe Sporteve për pajisjen e shkollave me tekstet mësimore, duke filluar nga dita e hënë në shkollën nëndvjeçare Adem Sheme, ka filluar furnizimi i saj nga shtëpitë botuese me tekstet mësimore. Drejtoria e kësaj shkolle ka marrë të gjitha masat duke afishuar në vendet e dukshme titujt e 28 teksteve shkollore, shtëpitë përkatëse botuese si dhe çmimin e tyre. Sipas drejtoreshës së kësaj shkolle zonjës Anila Veli, janë marrë të gjitha masat për të pritur prindrit dhe nxënësit e kësaj shkolle për marrjen e librave që do të shërbejnë nxënësve të gjitha niveleve për fillimin e vitit rishkollor 2014-2015. Në zbatim të udhëzimit të Ministrisë së Arsimit dhe të Sportit për pajisjen e nxënësve me tekste shkollore, ditën e hënë në shkollën tonë paraqitet shtëpi botuese në bazë të përzgjedhjes të bërë nga mësuesit për mbylljen e vitit shkollor të vitit 2013-2014. Dhe jemi gati për të pritur prindrit që të vinë të blejnë librat e fëmijëve të tyre. Kanë ardhur disa shtëpi botuese, shtëpia botuese Alpa dhe shtëpia botuese Wegen, duke marrë parasysh përsëri udhëzimin e ministres, kemi afishuar në vetë dukshëm në shkollë listën e teksteve shkollore, ku shënoi titulli shtëpia botuese, çmimi i tekstit për çdo klasë dhe vendi ku do blihet teksti. Dhe brenda datës 15, ditës që fillon procesi mësimor në shkollën tonë, shpresojmë të kemi realizuar të gjithë nxënësit e pajisur me libra për vitin shkollor 2014-2015. Meqenëse këtë rasti, uroj sukses e shëndet. Në ligjin e ri për sigurimet shoqërore, parashikohet skeme e re e për llogaritjes së moshës për darje në pension si dhe vjetërsia në punë. Kjo do të hyjë në fuqi nga janari vitit 2015. Botohen në fletoren zyrtare ndryshimet e bëra në ligjin për sigurimet shoqërore, të cilat parashikojnë një skemë të re për llogaritjen moshën e daljes në pension dhe vjetërsinë në punë. Ndryshimet do të hyjnë në fuqi më datë 1 janar të vitit 2015, ndërsa parashikojnë rritjen graduale të moshës së pensionit. Të parat që do të preken janë gratë, pasi sipas ligjit të ri mosha e daljes në pension për to do të rritet me 2 muaj në vit, duke u bërë 63 vjeç në vitin 2032. Më pas do të nisë rritja e moshës dhe për burrat për të shkuar në 67 vjeç në vitin 2056 për të dyja gjinitë. Por ndonse burrat nuk do të preken më njëherë nga zgjatja e moshës së daljes në pension, ata ndikohen nga rritja e viteve të vjetërsisë në punë. Kjo do të thotë se nëse një burr në dhjetor të vitit 2014 duhet të kishte 35 vite vjetërsi, me skemën e re duhet të ketë 35 vjet e 4 muaj. E njëjta logjikë vlen edhe për femrat, të cilave paralelisht me moshën u rriten dhe vitet e vjetërsisë në punë. Me zgjatjen graduale të moshës dhe periudhës së sigurimit për pension për meshkujt dhe femrat sipas kategorive përkatëse. Përmes këtyre tabelave çdo kush mund të shikojë me saktësi vitin në të cilën do të dalë në pension sipas për llogaritjeve të reja, si dhe vitet e vjetërsisë në punë, sipas të cilave mund të fitohet pensioni. Në Konispol është përkujtuar 71 vjetori rezistencës frontale. Me këtë rast, deputetit Shpëtimi Drizi i është dhënë titulli qytetar nderi i Konispolit.
Në Konispol ditën e shtunë në praninë të qytetarëve të saj si dhe të ardhurve nga zona është përkujtuar 71 vjetori i rezistencës frontale. Në fjalën e saj kryetari i bashkisë Konispolit Mimoza Rapi vuri në duke heroizmin e banorëve të zonës në këtë rezistencë 55 ditore gjatë luftës, duke treguar një heroizëm dhe patriotizëm të veçantë. Nderin dhe kënaqësinë në emër të gjithëve, t'i akordoj Zotit Shpëtim Idrizi titullin qytetar nderi i bashkisë Konispolit. Ajo në këtë përvjetor komunikoi dhe vendimin e Këshillit Bashkiak të Konisporit për t'i dhënë deputetit të Zotit Shpëtim Idrizi pjesëmarrës në këtë përvjetor titullin qytetar nderi i Konisporit. Zoti Idrizi në fjalën e tij shprehu kënaqësinë për vlerësimin që populli i këtij qyteti i bën atij, duke e marrë atë jo vetëm si një vlerësim, por edhe si një obligim për t'i kthyer Konisporit ndriçimin dhe vlerat e dikurshme. Sigurisht që ndihemi nderuar dhe i privilegjuar që ta marrë këtë qytetari sot, sepse jam i bindur që ju në përmjet meja ja keni dhënë të 5 deputet veçan në Parlamentin Shqipëris, ja keni dhënë të gjitha tyre burrave të cilët prej vitesh kanë luftuar që qamëria jo vetëm mos kumbas, po ta ketë qëndrën e saj pikërisht në Konispol. Jam i bindur që në përmjet këti ju vlerësoni të gjitha ta që solën në vëmendje të gjithë shqiptarëve, që Konispoli nuk është fundi i Shqipërisë, po Konispoli është fillimi i Shqipërisë. Sepse ne nuk do të jemi thjesht zëri juaj, ne jemi bitë tuaj në parlamentin e Shqipërisë, që djemë të qamërisë mos shkojnë punojnë më argat në vëndi fqinjë, po punojnë pikërisht në Konispoli në markat në dzarë, i cili është i vënd i mrekullushëm me potenciale të jashtëzakonshme. Ju falemderit. Në fund, grupet artistike të qytetit për të pranishmit dhanë një koncert me këngë dhe valle tradicionale të zonës. Në shëtitorin Buzdetit tek Limani, stafi i Parkut Kombëtar të Butrindit dhe Bashkia Sarandës kanë organizuar Ditën e Butrindit. Në një sezon veror të si vjetëshëm, ndryshe nga vitet e tjera si në prurin e pushusve edhe të kozgjatis e saj, ditën e dielën më 31 gusht, pra ditën e fundit të muajt, por jo të sezonit, stafi Parkut Kombëtar të Butrindit dhe Bashkisë Randës organizuan Ditën e Butrindit. Qëllimi i organizimit të kësaj dite, sipas drejtorit të ri të Parkut Arkeologjik të Butrindit, Zotit Gjergj Mano, ka qenë të promovohen dy iniciativa. E para, bëhu mik i Butrindit dhe dyta, bëhu partner i Butrindit, duke ju drejtuar të gjithë qytetarëve, bizneseve, organizatave të ndihmojnë në këtë drejtim. Zoti Mano në fjalën e hapjes së këtij aktiviteti u ndal në politikat e fatgjata të ruajtjes dhe të zhvillimit të vlerave të këtij parku. Merzatim jo vetëm lokal, por edhe ndërkombëtar për ta bërë Butrindin një sit arkeologjik me vlera të pakrahasueshme në rajon. Ju uroj mirëseardhje në këtë ditë që siç e kuptoni ka disa minuta që është kryer në Ditën e Butrindit në Sarandë. Ne kemi bindje ne si staf i Butrindit që menaxhojmë problemet e përditshme, por nga ana tjetër bëjmë politika të afatgjatit të ruajtjes dhe zhvillimit të asaj vlere me rrezatim jo vetëm lokal, kombëtar, por dhe ndërkombëtar. Kemi bindjen e plot që Butrindin mund ta ruajmë dhe mund ta zhvillojmë si vlerë të gjithë së bashku. Dhe prandaj jemi sot këtu për të filluar një traditë të re, Ditën e Butrindit në Sarandë, që jemi shpresplot ta shtim, ta çojmë në qytete të tjera të Shqipërisë, në qytete të tjera të Tregës Kombëtare dhe pse jo edhe në qytete të tjera europiane, për ta bërë Butrindin ashtu siç e meriton, një sit arkeologjik, një park kombëtar me vlera të pakrahasueshme në rajon dhe në mesdhe. Prandaj kemi ardhur sot këtu, siç e keni parë nga banerat tan, të promovojmë dy iniciativa. Bëhu mik i Butrindit, bëhu partner i Butrindit. Bëhu mik i Butrindit i drejtohet çdo qytetari të Sarandës, të qytetit por të rrethit të Sarandës, të komunave për rreth Butrindit, çdo vizitori që viziton sitin arkeologjik të Butrindit për të ndihmuar, për ta promovuar këtë vlerë. Më pas fjalën e mori kryetari bashkisë Zoti Stefan, i cili pasi falenderoi iniciativën e marrë nga drejtori i ri i Parkut Kombëtar të Butrindit, vuri në dukje për impaktin e këtij sezoni veror në drejtim të vlerave ekonomike e kulturore që sezoni i cili nuk ka përfunduar akoma ka dhënë për qytetin e Sarandës. Ai tha se nuk ka kuptim Saranda pa Butrindin dhe Shqipëria pa Butrindin. Është kënaqësi e veçantë për mua si shërbëtori i këtij qyteti. Të përshëndes
në të ditë të fundit të muajt gusht, por në vazhdimin e sezonit turistik. Kash ditë të fundit muajt gusht, sepse muajt gusht ishte viti më kulmor i bumi turistik që pësoj Saranda, fal edhe aktivitetet të shumta që bashkia e qytetit, po gjithë qytetarët e Sarandës kanë zhvilluar për të mbushur sezonin turistik. Unë doja të falenderoja në mënyrë të veçantë drejtorin e ri të Parkut Arkeologjik Butrinti, zotin Gjergj Imanov, stafin e Parkut Arkeologjik që bashkangjitën këtyre aktiviteteve duke kulmuar sot në një kohë të shkurtër me drejtorin e ri duke organizuar ditën e Butrintit. Bashkarisht me të ardhmen ne do vazhdojmë me ditët e Butrintit, sepse nuk ka kuptim Saranda pa Butrintin, s'ka kuptim Shqipëria pa Butrintin. Shumë veta, shumë vizitor të huaj të vinë për të vizituar Butrintin, njifën pastaj me në Sarandën, njifën edhe me Shqipërinë. Pra Butrinti është i pari dhe vlerat e Butrintit duhet të ekspozohen për herë më shumë për të vizituar sa më shumë vizitor të huaj, por edhe vendas. Është herë parë që stafi drejtues i Parkut Arkeologjik organizon këtë aktivitet për të qenë vazhdimi i aktiviteteve të ndryshme. Siç tha drejtori, në 29 shtator është dita kombëtare e trashëgimisë kulturore, ne do vazhdojmë gjatë muajit shtator të bashkëpunim me Parkun Arkeologjik Butrintit njësër aktivitetesh dhe me zgjerimi më ndarjen e re administrative që Butrinti bet pjesë e bashkisë së Sarandës, pra si teritor administrativ, sa më shumë rritet bashkia, a më shumë rritet bashkëpunimi mbi disë bashkisë edhe Parkun Arkeologjik Butrintit. Të pranishmit në këtë aktivitet ndoqën ekspozimin e punimeve të ndryshme artizanale me motive nga qyteti antik i Butrintit dhe resurseve të tij, si dhe një aktivitet artistik të shtrirë gjatë të shëtitores. Poeti njohur Agimato ka dalë së fundmi me vëllimin poetik Lundrimet, një vëllim në të cilën trajtohet tema e tij e preferuar, deti. Kohët e fundit ka dalë në qarkullim vëllimi poetik i poetit të njohur Sarandit Agimato, Lundrimet. Me këtë vëllim poetik, poeti Mato na jep me një qartësi poetike prognozën filozofike të lidhjes dhe arsyes me detin, mes një metafore që lindë, rritet dhe zhvillohet e pavdekshme të procesi më determinuesi lidhjes njeriut me detin. Lundrimi, thotë studiusi njohur profesor Fatmir Terziu, është vetë roli që arsyeton, por që dhe na jep mundësinë të kuptojmë më thellë. Ka shumë rëndësi roli detit në kulturën njerëzore, aspektualiteti i tij jonik në krijimin ndikues të rrethanajës, ndikimi Lundrimit si filozof në vargun e poetit dhe mëtej. Agimato mbetet një poet tipologjik me vlera në krimtarinë e tij, përfundon studiusi Terziu. Ndërruar të rishikues, ndoqët një përmbledhje të lajmeve kryesore të javës që shkoi. Ne ju falenderojmë për vëmendjen, ju urojmë shikim të këndshëm të programit në vazhdim, miru pafshim në edicionin e radhës.